Nehemias, kapitulli 11. Krerët e popullit u vendosin në Jeruzalem. Pjesa tjetër e popullit hodhi me short që një në çdo 10 veta të vinte të banonte në Jeruzalem, në qytetin e shenjtë. 90-at e tjera duhet të qëndronin përkundrazi në qytetet e tjera. Populli bekoi të tërë ata që spontanisht u ofruan të banonin në Jeruzalem. Këta janë krerët e provincës që u vendosin në Jeruzalem, por në qytetet e Judës të cili u vendos në pronën e vet. Në qytetin e vet, izraelitët, priftërinjt, levitët, nethinejt dhe bitë shërbëtorëve të Salomonit. Në Jeruzalem u vendosën një pjesë e bijve të Judës dhe të Benjaminit. Nga bitë e Judës, Atajahu, biri Uzijahut, biri Zakarias, biri Amarjahut, biri Shefatjahut, biri Mahlalelit, nga bitë e Perecit. Dhe Maseja, biri Barukut, biri Kol Horazehut, biri Hazajahut, biri Adajahut, biri Joaribit, biri Zakarias, biri Shilonitit. Shuma e bijve të Perecit që u vendosën në Jeruzalem, 468 trima. Këta janë bijtë e Benjaminit: Salu, biri Mashulamit, biri Joedit, biri Pedajahut, biri Kolajahut, biri Masejahut, biri Thielit, biri Isaias. Pas ti, Gabaj dhe Salaj, gjisej 928. Joeli, biri Zikrit, ishte i pari i tyre, dhe Juda, biri Senuahut, ishte shefi i dytë i qytetit. Nga priftërinjt, Jedajahu, biri Joaribit dhe Jakini, Sereahu, biri Ilkiahut, biri Meshulamit, biri Tsadokut, biri Merajothit, biri Aitubit, ishte i pari i shtëpisë Perëndis. Vëllezit e tyre të caktuar me punë në tempull ishin 822 veta. Dhe Adajahu, biri Jerohamit, biri Pelajahut, biri Amcit, biri Zakarias, biri Pashhurit, biri Malkijahut. Dhe vëllezit e ti, të parë të shtëpive atërore, ishin gjithsej 242 veta. Dhe Amashaj, biri Azarelit, biri Ahzait, biri Meshilemothit, biri Imerit, dhe vëllezrit e tyre, burra trima, ishin 128 veta. Zabdjeli, biri Gedolimit, ishte i pari i tyre. Nga levitët, Shemajahu, biri Hashubit, biri Hazrikamit, biri Ashabjahut, biri Bunit. Shabethaj dhe Jozabadi, të caktuar në shërbimin e jashtëm të shtëpisë Perëndis, midis krerëve të levitëve. Dhe Matanjahu, biri Mikas, biri Zabdiut, biri Asafit, që fillon të lëvdimet gjatë lutjes, i pari dhe Bakbukjahu, i dytin dërvëlezit e ti, dhe Abda, biri Shamuas, biri Galalit, biri Eduthunit. Shuma levitve në qytetin e shenjt, 284 veta, derëtarët, Akubi, Talmoni dhe vëlezit e tyre, rojtarë të portave, 172 veta. Pjesa tjetër e Izraelit, e priftërimve dhe levitve u vendosën në të gjitha qytetet e Judës, se cilin në pronën e vetë. Nethinejt u vendosën Biofelin, Cia dhe Gishpa ishin në kryet të nethinejve. Kryetari levitve në Jeruzalem ishte Uzi, biri Banit, biri Hashabjahut, biri Matanjahut, biri Mikas, nga bita Asafit, që ishin këngëtarët e caktuar për shërbimin e shtëpisë Perëndis. Përsa përket atyre, në fakt mbreti kishte dhënë urdhër që çdo ditë u jepej këngëtarëve një furnizim i caktuar. Pethajahu, biri Meshezabelit, nga bitë e Zerahut, biri të Judës, ishte i deleguar i mbretit për të gjitha punët e popullit. Përsa përket fshatrave me fushat e tyre, disa nga bitë e Judës u vendosën në Kirjath Arba dhe në fshatrat e tij, në Dibon dhe në fshatrat e tij, në Jekabsel dhe në fshatrat e tij, në Jeshua, në Molada, në Beth Peleth, në Atsa Shual, në Besheba dhe në fshatrat e ti, në Ciklag, në Mekona dhe në fshatrat e ti, në Enrimon, në Cora, në Jarmuth, në Zanoa, në Adulam dhe në fshatrat e tyre, në Lakish dhe në fushat e ti, në Azeka dhe në fshatrat e ti. U vendosën në Besheba dhe në Luginën e Hinomit. Bitë e Benjaminit u vendosën në Geba, në Mikmash, në Aija, në Bethel dhe në fshatrat e tyre, në Anathoth, në Nob, në Anania, në Atsor, në Rama, në Gitaim, në Hadid, në Ceboim, në Nebalat, në Lod dhe në Ono, në Luginën e Artizanve,
disa divizionet e levitve të Judës u bashkuan në Benjamin.